Ωραία που σαν τη μένα τσα***. Άρια του. Άρια του. Σωράξε. Όλο. Όλο άντε μένα τσα***. Bulova. Ulja demonat më drego shtallën e parlamentit. Gjuha e përdorur nga politikanët shqiptar në parlament, por jo vetëm, është në nivele as pak etike. Shpeshherë argumentat politike ja lënë vendin sharjeve dhe ofendimeve personale. Avokati Spartak Ngjela e cilëson këtë formë komunikimi si treguese e frikës nga vetingu. Po është pjesë e marrëzisë. Unë e kam deklaruar që politika shqiptare ka marrë karakter skizofrenik. Do thoni ju kuqja u ka acaruar psikikën. Po shteti. I janë të acëruar dhe gjithë se janë rrezik. Në rrezik të reformës në drejtësi. Një moment tjetër i cili vlen të diskutohet është edhe etika në media, që sipas ekspertit të komunikimit Ramadan Çipuri, janë shkelur disa elemente kryesore në gazetari. Problemi më madhor që unë mendoj është modeli i menaxhimit mbi të cilën mbështetet media sot. Është një model i cili ngaron apo është orientuar kryesisht drejt audiencave, madhësia e cilave përcaktohen të ardhurat financiare pasi përkthehet në reklama. E dyta dhe që është shumë e rëndësishme mendoj ka të bëjë me jo vetëm me kuadrin rregullues, kuadrin legjislativ që rregullon median, por edhe me vetë rregullimin e medieve. Një tjetër problem i të madh që unë shikoj është se gazetaria për momentin po vuan mungesën e profesionistëve, gazetarëve të karrierës. Redaksitë e sotshme janë të mbushur me gazetarë të rinj. Por ndryshe mendon avokati Ngjela. Ai e vlerëson transmetimin e çdo ngjarje, madje edhe në detajin më të vogël, në televizione, radio, gazeta apo edhe portale. Duhet kemi një parasysh këtu në funksion të medias. Realizmi. Media duhet të jetë realista. Kja thot popullit këta janë. Nuk bën ndonjë gabim. Por nuk seleksionon dot. Nuk funksion të ideve, edhe media. Por është më përpara atyre. Shumë më përpara atyre. Shumë më përpara. Edhe si stafe. Për qytetarët, komunikimi në parlament, por edhe etika në media, lën shumë për të dëshiruar. Si e shikoni gjuhën e deputetëve tanë në parlament? Më i bret nuk ka ku të shkojë më. Po, gjuha e përdorur në media, në televizione. E vlerësoni apo mendoni se e kanë tepruar me kronikat, me detajet që nxjerrin vazhdimisht nëpër live? Por në përmendimin tim e kanë tepruar. Mendoj që duhet të kushtojmë tepër gjërave pozitive se sa gjërave negative. Ja shmasa. Sa s'vinë t'hapësh televizorin. Gjuha shumë e keqe është. Po kjo është pjesë e kulturës të prapambetur politike që ka vendio. Edhe media nuk është e ndarë nga zvetrat e Shqipërisë, nuk vinë nga Marsi. Dali nga ky popull, dali nga kjo gjendje, dhe në njerë nuk janë ata drejtë për së drejti, për djegjis, për ato që ndodhë në gjuhën që përdorin. Ju e dini që ka politika, caktuar editoriale. Të ruar gjuha e deputetëve? Si me ndonë ti? Po për qytetarë, për po them si media që jeni, si Kazan që jeni. Kazan jemi? Po. Faleminderit. Lutem. E keqja është sepse ata transmetojnë jo kulturën, po ignorancën më të madhe të akumuluar ndoshta nga shekuj më fillestar të kombit shqiptar, për fat keq. Për atë që mendja nuk mund të them ndonjë gjë, përgjithsisht e përqyeshme është. Numri i madh i kronikave të zeza me përfshirjen e çdo detaji gati edhe të panevojshëm, si dhe fjalori pa kontrolluar i ligjvënësve tan, i vë qytetarët përballë një realiteti të dhunshëm, i cili ndikon më pas në aspektin social të tyre. Në këto kushte, a lind nevoja e ngritjes së disa mekanizmave, të cilët do ta shmangnin këtë situatë?